como deste cuftoja, setimë në fund kishe ardhur, i humba gjurmët e tua në mes të marëzis, e trembur edhe pakucuar të tripran. Si ti ndalë duart e tua të mos ikin prap? Tu tregoj për alla të haruara? Apo t'ju vë për para zingjirët e mi të koputur? Ato lidhje pa formë që më kanë lënë pa kujtime, e vonuar si që jam, vetëm ju dorëzova duarve të tua fatin tim. Atyre duarve që din të thonë të vërtetën dhe nuk u mërzita më. Duart më folën për pjesën tënde më të mirë. Dhe e lumtur kuptova se më në fund ti kishe ardhur. Jam mbështetur në shpinoren e divanit me damask të vjetër. Jashtë, në balkon, karafilat e fundit po thahen. Nuk i kam ujitur prej ditësh. E di, ndodh që shikon gjërat të dyshken për para syve dhe ndjehesh e lodhur për të ndaluar. Kur ti hesh, vetja më nqan me një pasdite vjeshte, ku premtimet janë si perëndimi i diellit, i bukur dhe gënjeshtar. Do të lutesha syve të tu të gjeni një vend për mua, një vend të vogël, të humbur, që ti e ke harruar, një kënd që një herë në kaq kohë të më lejosh të shoh si gatuhet mirësia, një vend ku ti të më mbuloje me vështrimin tënd dhe e fshehur aty të flija një gjumë të papërlyer.